Atër jemi me analizën teknike për javën e ashme dhe si fillim do analizojmë indeksin e dolarit. Java e fundit e indeksit të dolarit, si që shojmë, është një njavë që gati të premten. Unë bëllë shumë bullish dhe të regonë presion, pra në fund të këti bishti gati në nivellet e rënsishme zona pra 11.600 dhe zona 11.570. Në qëfë se në weekly time frame, ajo që ka ndodhur dhe më përpara para tek uh, indeksi dolarit është që kemi patur këtë kemi patur këtë rënje, kemi patur konsolidim dhe më pas kemi patur itje. Dhe në që se këtu, kemi patur këtë rënje, gjithashtu e njëta gjë është që po konsolidohet konsolido dhe mund të kemi përsëri rritje. Dhe e, në qovë e shojim, në qovë e shojim, ky qiri këtu i fundit weekly ka në gjashmëri me këtë qiri në këtu. Pra, pra fërsisht kanë refuzuar të njëti nivel që është një mëdhit 570 dhe bishti pra fërsisht është pak me i math javën e kaluar, dhe duhet kemi parasysh që ka prekur këtë nivel dhe më pas ka shkuar bullish, pra, perspektiva long term e, për dolarin mund të jetë e njëta lëvizje. Berish konsolidim bullish. Dhe gjithashtu ngjashmëria midis dy çirimve mund të jetë që pas këtij çeriu pra, ku ka erdhur kjo lëvizje bullish, mund të vi edhe këtu e, ajo lëvizje bullish, çka të paktën mund të tjoj indeks në dolarit në nivelin uh, gati 11.900 qka do silte një forësim të këtë dolari dhe do silte rënje të këtë audus dë, rritje të këtë së dëjë rritje të këtë USD këtë dhe uh, këtë do kishtë e pra si ndikim kryesor. Por mund të ndodhë dhe që sepse ndodhemi në të njëti nivel, në që fëse shojmë tani, mund të ndodhë që dhe këtë javë që po vinë mund të kemi një qëri të Fort Berry, si që është në këtë moment këtu, dhe këtu kemi refuzuar e, këtë zonë, kemi shkuar bullish dhe në këtë nivel, dhe më pas me një javë këtu kemi përsëri prejken e këti niveli që ka do s'jel një do s'jel një një lëvizje berës dhe do s'jel një dopsim për dolarin në që se shojmë kemi mbuluar këtë qiri këtu e, beri shtiave së kaluar, që ka është një qiri që ka ndikuar shumë, që të regon shumë presion të shisave, është ignoruar komplet, kemi padur këtë refuzim dhe ta jemi bullish. Në qovë se shkojmë në time frame e më tulta, atër për momentin, ajo që ka shohë është që ndodhemi në këtë nivel këtu të këti lower height më pashëm, dhe kemi formuar një new low, pra në qëse marim këtë pikë këtu si lower low, tani kemi formuar një new low, që ka të regon akoma, uh, të regon akoma uh, downtrend, pra uh, skenar bearish, dhe pikër ishtë që jemi në këtë nivel këtu, ku dhe kjo lower high, uh, ku është dhe kjo struktur lower high e më pashme, në qëse do ndo skenari par uh, long term bullish, Mendoj që duhet të thuet kjo nivel këtu që ne të kemi një lëvizje bullis si që thash drejt nivelit 11.900 Që ka ka shumë apsir për ta ka për atë nivel Por në qëse refuzohet, refuzohet kjo lower high ose në qëse refuzohet dhe kjo rezistencë këtu e rënsishme e, Mund të kemi skenarin e dy që mund të shkojmë berish për, sh për sëri dhe të shkojmë për sëri të pakten në këtë nivelin këtu ku dhe kemi refuzuar dhe ku kemi dhe këtë dimend këtu. Pra, do duket në ditët në vazhdim se si uh, qëfar skenari të qartë do ketë indeksi dolarit e, uh, berish apo bullish. Uh, në që se shojmë, në që se shojmë usë dhe i dhe usë dhe i po shkonë bullish, Pra si pasoj dhe forcimit të dolarit Dhe duke par të gjithë këtë lëvizjen këtu është një lëvizje tipike uh, Up trendit të kusë dhe jëpy Kemi higher high, kemi higher low Kemi higher high, higher low Higher high, higher low Dhe tani kemi thyre këtë higher high të më pashëm për të formuar një higher high Dhe në daily time frame për sërim mbetemi, uh, mbetemi në uptrend por e, në weekly time frame jemi akoma në downtrend. Pra jemi akoma në presion të shisave nga gjithë kjo lëvizje uh, berish këtu që ka marrë ko, po përsëri ndodhemi e, në përgjithsi po them në në një presion të të shisave. Uh, në qoftë se do në që se do të trektojmë short term, atër fokusohemi më shumë në daily time frame dhe kuptojmë qarë që blersat e kanë në dorë për momentin u së dhe jepy. Dhe ajo që ka prejst e ku uh, së dhe është që kemi patur pra, uh, kemi patur uh, këtë nivel këtu higher height më pashëm, uh, është thyër dhe tani pasi kemi formuar këtë, uh, këtë pik këtu higher height, po presit kemi një një korrigjim, pra të kemi një korrigjim dhe të paktën të kemi një lëvizje drejt nivelit 107. Pra të kemi një lëvizje drejt nivelit 107. Kjo mund të jetë skenari, pra skenari bullish dhe mund të përshtatet me forcimin e dollarit. Në qovë se Në qovë se do kishim një skenar berish me pati duhet futemi Uh, duhet futemi pra poshtë kësaj zone, në qofë se nuk e rritestojmë dhe futemi poshtë kësaj zone, atër do presim një refuzim të kësaj zone, dhe kjo uh, duke e imaginuar në këtë loj mënyre, mund të siel pra në qofë se refuzon, mund të siel lower high, dhe mund të ndryshoj komplet uh, strukturën e marketit në 4 orash, dhe në daily time frame, pra dhe të kusë dhe jë pyë, Uh, duhet të presim me pa tjetër uh, njëri test të pakten uh, që dhe ne të dim se uh, ku të blem ose ku të presim uh, që mund të thuet kjo zonë dhe të ndryshojmë përseri skenarin në, në berish.